Vetëm një treta popullsisë amerikane është vaksinuar plotësisht. Një katërta, sipas anketave, thotë se kanë plan të marrë njërën nga tre vaksinat. Amerikanët, bizneset dhe zyrtarë të shëndetësisë u befasuan javën e kaluar kur CDC tha se individet e vaksinuar plotësisht mund të heqin maskat me disa përjashtime. Drejtoresha e CDC-s, Rochelle Walensky, thotë se udhëzimi është i lidhur me përgjegjësinë individuale. Nëse janë të vaksinuar, ata janë të siguruar. Nëse nuk janë të vaksinuar, ata rrezikojnë dhe duhet të vënë maskat ose më mirë të vaksinohen. Disa drejtues të shëndetit publik i kritikuan udhëzimet si shumë të papritura dhe konfuze, pasi nuk është e qartë se kush është i vaksinuar. Administrata e presidentit Biden ka thënë se nuk do të krijojë një pasaportë kombëtare për vaksinën. Udhëzimi i ri nga CDC ka ringjallur debatin rreth një certifikate vaksine në mënyrë që bizneset dhe të tjerët të dinë nëse njerëzit janë të vaksinuar. Sipas zonjës Walensky, udhëzimi nuk do thotë që të gjithë të heqin maskat, por që çdo njeri të jetë përgjegjës për shëndetin e tij. Për të pa vaksinuarit, udhëzimi nuk ka ndryshuar, thotë ajo. Në një dalje pa maskë javën e shkuar, presidenti Biden pranë nën presidentes Kamala Harris e përshkroi udhëzimin e ri si një ditë e shkëlqyer për Amerikën. Megjithatë, udhëzimet e CDC-s nxitën ndryshimin në të gjithë vendin. Disa dyqane thanë se blerësit e vaksinuar nuk kanë më nevojë të përdorin maska. Të tjerët thanë se nuk do të ndryshojnë rregullat ndërsa rishikojnë udhëzimet. Një sindikat që përfaqëson 1.3 milion punonjës të industrisë së ushqimit dhe tregtisë tha se udhëzimi i ri mund të vërë në rrezik pjesëtarët e saj. What we're asking our businesses po kërkojmë bizneseve që ta bëjnë sa më të lehtë që punonjësit e tyre të vaksinohen, duke dhënë një ditë pushimi me pagesë. Jo të gjitha shtetet janë të gatshme të lehtësojnë kufizimet. Përdorimi i maskës dhe distanca fizike ende kërkohet për udhëtarët e transportit publik dhe në avion. Ndërkohë, disa shtete dhe biznese po përdorin metoda të ndryshme për të nxitur njerëzit që të vaksinohen, duke ofruar udhëtime falas me tren, birë dhe madje edhe para, ndërsa përpiqen të kthejnë normalitetin tek komunitetet e tyre.